Zgjedhjet lokale në Maqedoni zyrtarisht do të mbahen më 24 mars të këtij viti. Kryetari I Parlamentit të Maqedonisë Trajko Veljanovski nënshkroi vendimin për shpalljen e zgjedhjeve për kryetar komunash dhe këshilltar komunal. Vendimi u nënshkrua në përputhje me afatet e parashikuara në kodin zgjedhor. Vendimi I kreut të Parlamentit pritet I dorëzohet Komisionit Shtetror të Zgjedhjeve si organ për organizimin e tyre. Kryeparlamentari Veljanovski bëri thirrje të gjitha partive që të marrin pjesë në zgjedhje dhe të respektojnë procesin në përputhje me rregullat kushtetuese. Ndërkohë pas shpalljes së vendimit ka reaguar partia më e madhe opozitare maqedonase LSDM. Partitë opozitare maqedonase kanë kërkuar mbajtjen e zgjedhjeve lokale së bashku me ato parlamentare, mirëpo paraprakisht duke arritur një marrëveshje kompromisi midis partive politike lidhur me përmbushjen e disa kushteve për të marrë pjesë në këto zgjedhje. Partitë opozitare maqedonase nënvizuan se nuk ka alternativë tjetër pasi sipas tyre kjo qeverisje nuk ka legjitimitet dhe ka pezulluar demokracinë në vend.